Duhet të bësh vetëm diçka, të klikosh butonin subscribe. Aktori i dashur i humorit, pjesë e Big Brother Vip Kosova. Startimi i edicionit të tretë të Big Brother është vetëm 3 ditë larg dhe dyert e shtëpisë më të famshme në Kosovë do të hapen në 18 tetor. Këtë vit, produksioni ja ka dalë të tregohet shumë diskret në lidhje me detajet e programit apo personazhet që do të marrin pjesë. Aludimet kanë qenë të shumta, ama deri tani asnjë emër i konfirmuar si banor i shtëpisë së Big Brother. Mirë po, duket se ish opinionisti i këtij formati na e zbuloi një personazh. Gazetari Bledi Mane ka ripostuar pak më parë një story ku ishte taguar nga aktori i humorit Rezart Veleshnja, ndërsa ajo çka kishte shkruar shtoi dyshimet. Të premten Rezi futet, ka shkruar Mane. Çfarë starton të premten? Pikërisht Big Brother VIP Kosova. Mbetet për të parë nëse Rezarti do të jetë me të vërtet pjesë e Big Brother, ama nëse do të ishte do të mund të shihnim në të tjera dimensione që nuk kemi arritur t'i shohim si aktori humorit në portokalli për vite me radhë.